për një akt heroik dhe për një shembull jashtëzakonisht frymëzues, por njëkohësisht edhe shumë prekës. Për cilin na takon ta shprehim respektin më të thellë. Ditën e kaluar nuk ishte vetëm familja të afërmit, miqt, shokët, fqinjët, komuniteti i zonës, por ishte gjithë Shqipëria që u prek në zemër dhe që me mendje qëndroi për një moment tek ky i ri që sikur më tregoi babai, kishte pasion futbollin, ndonte të bëj një futbollist i mirë dhe i njohur, dhe që nuk ja doli dot, sepse rrethanat, fati e vendosën në sprovën e një fushë ku luhet një ndeshje mes jetës dhe vdekjes. Ai u bë heroi i të vllait, po u bë dhe heroi i të gjithë shqiptarëve. Dhe përfitimi i këtij statusi të dëshmorit natyrisht që nuk e shuan pikëllimin e thellë të familjarëve, nuk e shuan dhimbjen e tyre, por mbase letson sa do pak një plagë që fatkeqësisht do të qëndrojë aty në zemrën e babait, në zemrën e familjarëve, në zemrën e vllait. Dhe të afërmëve. Ana tjetër është një detyrim i yni që të nderojmë çdo shqiptar, dhe në radhë parë këta lloj shqiptarësh, njerëz të zakonshëm, të panjohur, nga familje krejt zakonshme. Babai Anrit është një burr punëtor në emigracion. Më tregoi që priste të takoheshin, ishte dhënë fjalën se do të takoheshin së shpejti, dhe jeta e solli që mos e takonte dot djalin, po të kthehej në Shqipëri për t'i dhënë atij lamtumirën e fundit. Qeveria është zotuar që t'i mbrojë fëmijët të rënve kudo në Shqipëri, dhe ky zotim u finalizua me miratimin e statusit të veçantë fëmijët për kujdes të Republikës. Por në këtë rast Anri vet ishte një fëmijë. Dhe ashtu si të tjerë heroin të këtyre ditëve, edhe ai u bë një simbol i një vetëmohimi ekstrem për të përmbushur një mision që disave si mjekët që humbën jetën duke luftuar me vdekjen në trupin e tjerëve gjatë pandemisë, ja u sjell rruga e profesionit, disa tjerëve ja u sjell thjesht një moment i gabuar që askush nuk e ka ndorë.